Pjestimi numrave të përzier nuk është më i vështirë se shumëzimi i tyre, por kërkon dhe një hap ekstra. Në të dyja rastet, hapi i parë që duhet bërë është kthimi i numrave të përzier në thyesa të çrregullta, pra ku numëruesi është më i madh se emëruesi. Kjo bëhet shumë lehtë duke shumëzuar emëruesin e thyesës me pjesën e plotë të numrit të përzier dhe prodhimin e mbledhi me vlerën e numëruesit. Kjo do na nxjerrte një thyes të re me emërues të njëjtë që është e barazvleshme me numrin tonë të përzier. Bëjmë të njëjtën gjë dhe për numrin tjetër të përzier dhe tani kemi mbetur me dy thyesa që kërkojnë të pjestohen. Siç mund ta dini, thyesat nuk i pjestojmë dot direkt dhe këtu është ai hapi ekstra që ju thash pak më parë. Pjestimin ne duhet ta kthejmë në shumëzim. Do kishim thyesën e parë shumëzuar me të anasjelltën e të dytës. Tani kryen veprimet dhe mund të themi se pjestimi 2 e 2 e 3 me 1 e 2 e 3 do ishte e barabart me thyesën 8 për mbi 5. Problemat e tila zakonisht e kërkojnë përgjigje në numër të përzier dhe mund të shojmë që rezultati ynë është një thyes e çrregullt, ku numëruesi është më i madh se emëruesi. Kjo do të thotë se thyesa mund të kthehet në numër të përzier. Mjafton të pjestojmë 8 me 5 dhe do kishim 1, i cili po të shumëzohet me 5-ën e 5 dhe kemi mbetjen 3. Hersi 1 do ishte pjesa e plotë e numrit të përzier, ndërsa mbetja 3 numëruesi i thyesës. Emëruesin e lëmë siç është. Shohim dhe një shembull tjetër. Hapi i parë do ishte direkt kthimi i numrave të përzier në thyesa. 2 3 plus 1 jep 7 që do ishte përmbi 2, ndërsa 5 4 plus 1 do jepte 21 përmbi 5. E kthejmë pjestimin në shumëzim duke kthyer mbrapsht thyesën e dytë dhe do kishim 7 e dyta shumëzim për 5 përmbi 21. 7 me 21 është thjeshtohen, ku te ky i fundit mbetet 3 dhe në fund nxjerrim rezultatin 5 përmbi 6. Kjo është një thyes e rregullt, të cilën nuk e ktheni dot në numër të përzier. Ndaj kur sejmë një punë dhe përgjigja përfundimtare do ishte thjesht kaq. Tani provoni ju të kryeni pjestimet e numrave të përzier që shihni në ekran. Për çdo pyetje apo paqartësi mund më shkruani në komente më poshtë. Bashk dëgjohemi te radhës.